14 hotspot-e janë burim aksidentesh në aksin nacional të Pelen Gjirokastër Kakavi. Aristotel Noni, inxhinier në autoritetin rajonal të rrugëve në Gjirokastër, tregon shkaqet e aksidenteve, duke nisur që nga mungesa e mbikalimeve dhe zbatimi i rregullave të qarkullimit rrugor në rrugët dytësore. Janë konstatuar 14 pika që paraqesin rrezik për jetën e këmbësorëve, duke filluar nga krasi të Pelenës, vazhdon me Malien, me ujin e ftohtë të Pelen. Nga pikat më problematike është degëzimi me rrugën e re, me aksin e ri Kardik Delvin, ku si rezultat i funksionimit të rrugës së re ka një kjo nyje, domethënë ka një fluks jashtëzakonisht të madh me qarkullim ato mjetesh, mirë po ka dhe prezencë të madhe këmbësorësh, aq më tepër në këtë pikë ndodhet edhe një shkollë. Sipas Nonit, numri më i madh i aksidenteve është shënuar për këmbësorët, pasi në këto hotspot-e ka edhe banesa.